Zbardhi dëshmia dy motrave nga Durrësi që u zhdukën për një muaj pasi helmuan familjarët e tyre, i vun flakën banesës dhe i vodhën. Orialda dhe Klevisa Kajtazi kanë shpjeguar para grupit hetimor të Durrësit se kanë pasur konflikte në familje, janë keq trajtuar nga prindrit dhe motra e madhe dhe janë dhunuar fizikisht prej tyre. Për të dalë nga situata e krijuar në familje u ka lindur mendimi të përdorin në ushqimin e gatuar ilaçe gjumi. Dy vajzat e vogla, Orialda dhe Klevisa Kajtazi kanë qenë vetëm në banesë kur kanë shkuar punonjës policie për të parë dhe për të pyetur për shkakun e helmimit të Hyqmet Kajtazit, bashkëshorte Sanila Kajtazi dhe vajzës së madhe Alketa Kajtazi. Të friksuara nga prezenca e bluve, vajzat vendosën të largohen nga banesa, pasi i vun flakën shtëpisë si e vetmja mënyrë për të mbuluar helmimin e prindërve dhe njëkohësisht për të shpëtuar prej keq trajtimit të tyre. Ato morën me veti disa veshje dhe pasaportat. Në banesë, pas kyrjes së vendit të ngjarjes, është gjetur një letër e shkruar me shkrimdore dhe me përmbajtje të dyshimt, si Meti ta mor hakun të lash pa shtëpi dhe pa dy vajzat e tua, që nuk do t'i shohësh më me sy kurrë, etj. Letër e shkruar nga Klevisa Kajtazi, vajza e vogël, sqarojnë hetuesit. Dy motrat u gjetën më 13 gusht në një banesë në Vlorë të marrë me qira. Ato akuzohen për vjedhje dhe shkatrimi pronës me zjarr në bashkëpunim.